Dhe ka pas burra në këtë dunjaqe s'kan pranu që të përdorin barna dhe kur kanë qenë në gjendjen kritike vetëm për shkak mjekrës. Jani pe atin dhe ashe ekip një dhejmin që Allahu Azogjel e më shiroft që Allahu e sprovoj në fund të jetës me kancer nuk përdon të antibiotika për shkak mjekrës. Kish dëshirë të takot me Allahu Azogjel me mjekër si që kanë qenë të gjithë për nga mërtë e Allahut, nga në veçanti kjo a ma e shëmtuar, nëse dhe hoxha është pa mjekër.